Fal pozitës së mirë gjeografike, Gushavci i Mitrovicës cilësohet si vend shumë i përshtatshëm për të punuar dhe për të jetuar. Bukurinë më shumë këtij fshati ia shton edhe liçeni akumulues që e rrethon nga të gjitha anët. Po sa shtëpi mundemi me thonë krejtësisht se janë të banueshme këto? Pra, thjesht 110 shtëpi do të thotë janë për momentin banueshme. Kushtet ndërtuame janë mbi 400 shtëpi. Të gjitha kanë dalë në Mërgem apo edhe në qytete tjera të Kosovës? Shumica janë kanë dalë në Mërgem, nga se do të thotë ndryrimi i vendbanimit për një qytet teknik ka qenë asnjëherë theksuar, nga se jemi shumë afër qytetit, afër qendrës. Fshati do të thotë edhe qendra kanë distancë dikon 2 kilometra e gjysmë. Është fshati i përparuar me gjitha elementet që ka dhe qyteti, kështu që është një paralogji i qytetit, nuk është shumë theksuar do të thotë dalja prej fshatit në qytet. Thaj se gjithmonë ka pas gjallëri, për cilat kanë qenë ato momentet që ndoshta të kanë bëjtë në kujtesë mas shumë të nga e kalumja? Fshati do të thëtë, ju ka përshto gjithmonë rridhave historike që kanë qenë në raport me komunën, në raport me kumbin. Gushavci njëhet edhe për organizimin e dasmave të mëdha e të shtrejnëta. Fshati ju ka dhënë rënsi shumë të madhe dasmave, njëhet do të thëtë që i bojnë. Ju dhonë shumë rënsi dasmave, hengjeve familjare, kështu që këtu për afërsisht ka qenë. Vazhdon ende kjo traditë dasma? Kjo vazhdon. Kjo vazhdon, madje lirisht mundu me thonë që çdo ditë më shumë rritet, sepse njerëzit në këtë vend kanë shumë elan për ceremoni dasmore, gazmendet ndryshme. Po çka e bën me u dallu një dasëm këtij fshati edhe cila është tradita kryesore? Qysh kishe mujt me na e përshkru? Po, fillimisht njerëzit e këtij vendi bojnë përpjekje me respektu traditat kombëtare. Do të thotë çdo herë në çdo dasëm ka risi. Është një lloj gare këtu në mes njerëzve se kush e bën i dorësim më të mirë ose kush e bën i ceremoni më të paharrueshme, kush të mësh me thonë. Tu ja fillu krejt prej muzikës apo edhe gjonat e tjera? Prej muzikës, valzimit, zgjatjes ceremonis, nivellit, do të thotë sa investojnë në dasëm e kështu me radhë. Madje, vendesit thonë se fshatin e tyre nuk e ndërojnë me asnjë vend tjetër në botë. Në asnjë rrethon nuk e mendoj më largu prej fshatit. Madje kam të lashe ku shkojmë pushime, do thotë se merr malli për fshatin edhe për njerëzit e fshatit. Nga se kanë zemër të madhe, jemi prec, gjitha punë të ndojmë bashkë, edhe ato personale, do thotë, është quhet si fshati kompletum që i gjinë njëri tjetrit, edhe problemet tua, qoftë financiare, qoftë probleme tjera, nuk janë këtë fshat veç tuat, po janë gjithë fshatit, kështu që i ki gjithë krah. Pra ju shumë i lidhur me këtë vend, përveç se me banorët? Jo veç on, po gjithë njerëz të këtij fshatit janë shumë të lidhur me njëri tjetrin. Janë shumë të lidhur. Banorët i janë të lidhur shumë edhe me traditat e të parëve të tëre, edhe pse ato tashmë ka nisur të harohen. Unë kam lindë këtu në Gushavc, edhe tanë kohën kam jetu këtu, edhe sot jetojme këtu, e moj me më fshatin Gushavc, fshati ka qenë naltë pjesën përëndimore, atje kemi jetu, kur kemi dalë të ku jemi tash për momentin, i kom pas 9 vjetë prej bashkësis familjare, babi veti nënti vëlla ka qenë edhe babën përëndë të ti, kemi qenë 52 antarë. Shumë jetë e mirë për kohën, nuk ka qenë kështu moderne, si kur në kohën e sotit, po ka qenë shumë e mirë. Unë e mojnë menë, për shemëll, ode e burave, kur ka qenë, u jonë këthy të rezat, me bëgë vetëm për burra, të nëna pjesa e grave, vetëm për gra, pjesa e fëmive u këthy, u këthy të reza, sofra, vetëm për fëmi, për neve fëmi dhe u këthy me bëk, në farforme, ka qenë si mënyrë si organizume, po ka qenë shumë, kemi pas nipa, kemi pas bia në kanara, si së të kanë ndryshu pak ma moderne. Gjdo dorësëm, krejtë shatë i thirët. Krejtë shatë i thirët, nuk kanë në shkallot asë një familje për mësë me o thirë.
thirrët kësaj shoti, ma herët kanë qenë dorsma të kanë fillu, të fillu prej vllaznin Llokut, e kështu morët edhe prej familje me dio ma herët, në tajten filloi ke dorsma, për shembull, pranë të shtunëve dillet, shtunëve zakonisht janë të bukë rëshqit, ka pas dorsën mas dite, gjithë natën, dillën, edhe kur ka orë nusja, ka vazhdu dorsma deri në orët e hershme të mëngjesit, mandej toneve grati kanë pos ato zjafetet e gjemishet e vetas. Po sa është kënë ndryshim dhe sapi ju pëlqen tash? Nuk këm pëlqen. Ta thonë dërtetën, kam qenë mëromje gjithë me pos njerës shpi. Kam qenë me pos mësafer. Të mungën a ju gjallëria ti kushme? Tash edhe kur po vinë, ma shumë po vinë, po rinë me telefona se me neve. Ose kur po shkojmë dikon, njëjtë. Me gjithë traditat, bukuritë e fshatit, këtu banorët njihen edhe si mikpretos, të cilët për herë kanë derën në hapur, përmiq e dashamirë.